O, e napole, se me pos pole na. E pse s'po punë ani? Po ku me punue? S'ka punë. S'ka punë. S'ka punë, duhet me lypë. Po punë, na, s'ke... A ju pëlqen ta finanzi qire? Ula, na pëlqen shumë. Që e kësha dush një herë, ka dhej drejt, e. Që e kësha dush një herë, ka dhej drejt, e. Që a këni mërë e kësho drejt, me ongër me të. Ja, ja, me ongër jo, në veqe kësha dush, ja, të qenë që... mi ta. Oh, vala. E, vre. A me ndonë që kome arrit da fina në 300? O, oh, aja ka me arrit shumë. A ti edhe ata të zitë ka me ngu ati. Këtë zhakë të janë ata. Vala, oj, ku besë me keshë me ta. Shumë këngëtore e mirë për me nejë. Edhe kështë një punë anë i ta është, okay. Duhet me plitë. Ku me punu e? Ku me punu? Një janë sa dush. O, nani në usë së më bëgjoj se punën e kësha gjejtë. Në janë sa dush, punë zgjenë. Ja, Allah, ej, hajtë shimja. Shëmë dhe s'ko kësha. Ja, Allah, ej.